Po jo nëse sa, po shkon në një botë e cila është me riformatimit të aleancave. Është riformatimi i aleancave, praktikisht është fitore e Rusisë, sepse këtë ka dashur gjithmonë Rusia. Ndarja e Shtetit Bashkuara nga BE-ja. Nga BE-ja, po, aleati kryesor. Dhe lënia e Shtetit Bashkuara vetëm, nëse ti vepron në këtë mënyrë duke lënë aleatët të tumbalt, aleatët do veprojnë me do veprojnë secili me kokën e vet. Do shkojnë drejt Eurazisë pastaj. Koncepti të Duginit. Është, po, ai është duke ecur me lojën e vet edhe për fat keq që një pjesë e mirë republikanëve në Amerikë akoma nuk e ka kuptuar, domethënë lojën e Putinit. Domethënë dhe janë duke ecur në atë drejtim duke dobësuar rolin e Amerikës goxha në të ardhmen. Tani njerëzit po mendojnë për shkakun thonë, a ja vlen që të blejmë armë nga Shtetet Bashkuara sepse mund të thonë që jo s'duam t'u ashesim ose nuk duam t'u mbajmë shërbime, siç ndodhi për shkakun për siç ndodhi me Turqinë, siç ndodhi me ndonjë vend tjetër, në cilin i ka kërkuar armë dhe ka thënë që jo, nuk mund t'ju japin, domethënë. Në këtë kuptim, edhe industria e armatimit, domethënë, që është një nga komplekset më të mëdha industriale në botë, do vuaj përveç politikës jashtme. Gjë që është për të habitur që ndodh në republikanët, po me shumë gjasa mund të ndodhë. Nëse ndodh me republikanët, do më thënë që kanë qenë si thua gardianët e fundit të kësaj filozofie politike të Shtetit Bashkuar të Amerikës, është të tmerrshme. Jo, po në fakt, shiko, ka një në Amerikë, historikisht, republikanët, deri në periudhën e Reaganit, kanë qenë përgjithsisht America's first, pra e para është Amerika, pasaj vinë tjerët. Sepse po të shikosh, presidentet që kanë qënë pjesëmarrës në luftat botërore, ka qënë gjithmonë demokrat. Ka qënë Wilsoni, Woodrow Wilson, që ka qënë demokrat, i cili kishte kundërshtimin e republikanëve për të futur në luftën e parë botërore. Ka qënë Theodore Roosevelt, i cili prapë ishte demokrat, që kishte kundërshtimin e republikanëve prapë për të futur në luftën e dytë botërore, për ndihmuar Britaninë. Dhe aty ishte dhe America's First si organization, ka qenë shumë e fort fillim shekull. Pastaj ke pasur prap demokratët si puna e Kennedy-t edhe këta që u futën në luftën në Vietnam. Edhe historikisht luftës i dha fund Nixoni. Pra, republikanët përgjithsisht ne na është krijuar ajo ideja që janë këtu, po praktikisht ajo është doktrina Reagan dhe vetëm kur erdhi Reagan, atëherë filloi që tha çdo vend që do luftojë komunizmin, do ketë ndihmën tonë dhe Reagan ndërhyri në Amerikën Latine, ndërhyri në Afganistan duke ndihmuar talibanët. Moment... Pra, doktrina Reagan është ajo që ne njohim për republikanët dhe na është krijuar ideja e republikanëve, por praktikisht historikisht dhe pastaj u vazhdua doktrina Reagan nga Bushi i parë dhe pastaj Bushi i dytë. Dhe kjo ishte ajo që ne kemi idenë republikanë, por praktikisht republikanët nuk është se kanë qenë historikisht në këtë drejtim. Po kanë qenë iniciatorët e unipolaritetit. Domethënë nga Reagani te Bushi, pasaj te Clintoni, kanë qenë domethënë për këtë rol të ri që Shtetet Bashkuara të Amerikës duhet ndërmerrnin. Ka pasur një ideologji që tani mungon në Amerikë. Domethënë ka pasur një ideologji për atëherë ka qenë ideologjia antikomunizmi, duke parë komunizmin si gjë jashtëzakonisht keqe. Dhe tashmë me rënjën e shumë ideologjive ka rënë dhe kjo ideologji, domethënë, dhe nuk arrin ideologjia kryesore tani është bërë si të bëjmë lekët edhe si të kalojmë situatën. Endri, unë të falenderoj që të kishën studio sepse jam në limitin e kohës. Të nderuar dhe rishikues, rishihemi në aktualitetin tjetër që vjen. Nga Unë Red Baraku, miru pafshim.